Bëni një follow profilit për ma tepër prej meje. Shqipnia jonë e dashtë me mësu me zhvat vazhdimisht qëtë venin që e kena për mas. Pra, gjithmonë me marë, e asnjëherë me dhonë. Prej kur e kanë shpallë pavarësinë 1912, ka pas shku Isa me do trimat vetë, me ja mbrojt pavarësinë, e kur nuk kanë menu më na kthy mrapsht qatë sen. Do me thonë, gjithmonë kanë këshyrë me marë. Merë atëherë, merë tash, do me thonë, në rrugë atje ne kanë qitë disa taksa, kur të shkojmë, këshyrin, kur të shkojnë atje këshyrin, e lëvizin çmimi këshyrin, veç me marrë prej nesh, janë të na i marrë sportistat në mënyrë të vazhdueshëm, 6 një 16 futbollistë na i kanë marrë deri tash, e apet po këshyrin veç me na marrë, asnjë futbollist nuk ka ardhë, asnjë taksë nuk ja qesim, kur nuk kanë pagu asgjë, e kryeministri jonë i dashën thojke marrëdhënia është edhe me marr edhe me jap. E na s'kena qysh me pas marrëdhënie shumë të mirë me ta, se vetëm jena ka dhojnë na e si na ka marrin. Pra, këtë rast është veç dhënie e jo marrëdhënie.